Mirë mbroma të nderuar, mirë se takohemi në argument. Edhe në këtë debat të sonte duhet të flasim për zhvillimet politike aktuale në vend, për plasjet e partive politike pas votimit të nevojës për ndryshime kushtetuese vizavi kërkesave të partive shqiptare në opozit, por dhe parti shqiptare në pushtet BDI së lidhur me disa kërkesa në preambull dhe me amendamente në kushtetutën e vendit, por do të shohim a do të pranohen apo jo nga ana e shumicës parlamentare. Nga ana tjetër, opozita shqiptare konsideron se tani është momenti i duhur që kërkesat për të zgjidhur çështje shqiptare, zyrtarizimi apo barazia gjyqësore dhe heqja e 20%-shit, zaventësimi me termin shqiptar tani të inkorporohen në kushtetut në formë amendamentesh, por a do të ndodhë kjo apo jo do të shohim. Të premten është dita e fundit kur duhet të dorëzohen nga ana e propozuesit në këtë rast qeverisë ndryshimet amendamentet për ndryshime kushtetuese në kuvend. Do të flasim gjithashtu edhe për dorëzimin e propozim ligjit për amnesti nga ana e VMRO do PMNS. Çfarë nënkupton kjo? Pse tani në këtë kohë po kërkohet ligj për amnesti, aq më tepër që Bashkësia Evropiane kërkon përgjegjësi të veçantë për ngjarjet e 27 prillit. Por jo vetëm, një nga postulatet kryesore të vendit për antarësim në NATO dhe në Bashkimin Evropian sigurisht që është vendosja në binar të shëndosh të sistemit ligjor, të funksionimit të sistemit ligjor dhe ati juridik. Në studio, në këto tema, kam tëftuar tre mysafirë, me të cilët do të flasim në cilësin e ishë deputetve të zgjedhur nga populli, nga partitë ndryshme shqiptare në periudha të caktuara. Kohore për të sqaruar këto dilema kuptohet nga përvoja e tyre e gjatë në skenën politike. Mirëmbrëma sonte për zotin Rafi Saliti. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Ju keni qenë kohë të gjatë deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim, para së gjithash keni qenë dhe nënkryetar i Kuvendit Republikan. Do të flasim sonte në këto tema. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirëmbrëma për zotin Zudi Xhelili, deputet, ish deputet i Partisë Demokratike Shqiptare. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën, mirë se u gjetëm. Dhe zoti Abdul Adi Veiseli, ish deputet i Partisë për Prosperitet Demokratik. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Zoti Rafis, ju jeni akoma aktiv në politik, antar në kryesinë e Bashkimit Demokratik për Integrim. Sigurisht se po indiqni edhe zhvillimet, por ndoshta keni edhe një huri pak më të hollësishme. Sot do të filloj me deklaratën e kryeministrit Zoran Zaev, që mes tjera është ta që nuk duhet të hapet kutia e Pandorës. A duhet apo nuk duhet të hapet kutia e Pandorës, duke i u kundër përgjigjur kërkesës në radhë të parë të partnerit të koalicionit, kësaj radhe kërkesës që e bën zëvendës kryeministri për çështje eurointegruese që të inkorporohet në preambull termi marveshja e Ohrit, dhe më pas ju referua edhe me një përgjigje jo pra, mbylli dyert edhe për aleancën dhe besën të cilët kërkojnë amendamente për të inkorporuar për ndryshimet në kushtetut, për të zgjidhur çështja sipas tyre e shqiptarëve, barazia gjyqësore dhe të hiqet 20%. Duhet apo nuk duhet të hapet kutia e Pandorës? Pse kjo deklaratë? Unë mendoj më se kryeministri aktual, Zaev, e ka qartë kur thotë se nuk duhet të hapet kutia e Pandorës. Që do thotë edhe ajo ka qartë se kushtetuta e Republikës Maqedonisë qëtash apo ma vonë, pa tjetër duhet pësoj ndryshime. Them pa tjetër si në basme e pësoj ndryshime. Për shkak se unë do të kthehem 2010-shin, kur ne 2001-shin dërzu marë, 2010-shin u miratun amendamentet edhe kështu me radhë, nëse nuk gaboj, dhe një ndër ndryshimet që ka ndodhë atëherë, që pasohet e asajsin basmeje edhe sot e kësaj dite në elitat politike, për edhe qytetarët e Republikës Maqedonisë indjenë.
Mendoj se u bë gabim atëherë që subjektet politike shqiptare pranuan ndryshimin e preambullës për shkak se në preambullën apo në marrëveshjen pasore të orit ishte shkruar se Republika e Maqedonisë si shteti qytetarëve definohej, jo me këtë preambull që sot është. Kjo ishte një propozim që ma vonë e bani deputeti apo kryetari atëhershëm i kuvendit Stojan Andof. Dhe për ta sqaru këtë që e them unë deri në fund, pa tjetër do duhet nalëm edhe të 20%, gjë që atëherë ata që ishin nohër, që kanë negocu marveshën pasore të orit, por edhe kreu politiku shtarak, ka dhanë pëlqimin e vetë, që në kushtetut shqiptartë të identifikohen me një farë mënyre me atë 20%. Ndo shta për atë periud, s'ka qenë e arsyshme? Jo, vetëm të elaborë, jo, s'ka qenë arsyshme, pikrisht këtë du të lidhim me këtë që në gjanë sot, që herët avonat që e thash do duhet të pësojë ndryshime kushtetute e Republikës Maqedonisë. Për shkak se Kryeministri Zaev promovon tezën se Maqedonia shteti barabart i gjithë qytetarëve, dhe kështu koncept qytetar. Një kushtetut me preambull etnike, kështu si që është, nuk është e preambull që u arrit me marveshën e orit. Me këtë preambull, kujt i takon Maqedonia, zoti Alitin? Atëherë do të vijë edhe aty. Atëherë, si mbas meje, Robert Badinteri, është një ndër ekspertët më të mirë botënor që ka përpilu kushtetutë edhe kështu më radhë. Jo rastësisht, ka prapa që preambulla qëtë Republika e Maqedonisë shteti qytetarëve të Republikës Maqedonisë, dhe për atë ka prapa që 20%. Kurse, me ndryshimin e preambullës, si mbas meje, edhe zotri Zaev, edhe gjithë elita politike Maqedonia ka qartë sa ati është bëhe pa drejtë në shqiptare, nëse është ndru preambulla, dhe Maqedonia është shteti Maqedonve pas taj presje shqiptarve dhe gjithë tjerve. Pjesë e popullit shqiptarë. Pjesë e popullit shqiptarë, atër duhet ndryshohet edhe ai 20% është dashtë ndryshohet me preambullën, që tjetë në mënirë shumë direkte, apo të shkruhet se Maqedonia është shtetë edhe i shqiptarve, edhe kështu më radhë, 20% që të zavetsohet me shqiptarë. Dhe mendoj se zotin Zaevi i ka qarta këto punë se nëse ndërton koncept qytetarë të Republikës Maqedonisë, atër gjithësësi se edhe preambulla duhet reflektoje me termin shteti qytetarve. Për shkak se me këtë preambull, une kom qartë se preambulla nuk prodhon ligje, po preambulla është frima që është në gjdo ligjë pastaj që miratohet në kuvendin e Republikës Maqedonisë e kështu më rap. A më këtë preambull, de facto, që sot është, them, ai ekskluzivitet si pronar, do të thoja, të Republikës Maqedonisë, ju jepet komunitetit Maqedonë. Pastaj jemi ne tjertë dhe kështu më rap. Gjo që them edhe njerë pasohet e kësaj, ne do t'i vujmë derisa Maqedonia me kushtetutë, apo kushtetuta e Maqedonisë tjetë me realitetet që i ka Republika e Maqedonisë. Them tjetë konform me realitetet, Maqedonia është një shtetë multietnik, multikulturor, është botërisht e njoftën se në Maqedoni jetojnë di komunitetet më të mëdha, Maqedonët dhe Shqiptartë, dhe marveshje në orit, apo ndryshimet kushtetusa atër që u bënë, jo rasisht kemi Komitetin për Mardhonje Ndëretnike, në kuvendin e Republikës Maqedonisë, ku Shqiptarë dhe Maqedonët kanë numër të barabart të përfaqësuesve vetë në Komitetin për Mardhënje Ndëretnike dhe 5 vende janë parapama për komunitetet më të vogla. Dhe unë mendoj se ajo që ka qenë e menduar nga Robert Badinteri që Komiteti për Mardhënje Ndëretnike tjetë apo të luje rolin e dhomës ditë në kuvendin e Republikës Maqedonisë dhe kështu me radhë, ajo nuk ka ndodhë, nuk është duke ndodhë të ne, po si do tjetë kushtetuta apo ndryshimet kushtetuse që duhet ndodhë në Republikën e Maqedonisë në një të ardhme, duhet qenë konform realiteteve në Republikën e Maqedonisë, konform
përsëri do të them Komitetit për Marrëdhënie Ndërretnike. I them këto për shkak se çdo variant tjetër që nuk reflekton realitetet e Republikës Maqedonisë, Maqedonia do ta ketë ngarkesë, një ngarkesë shumë të madhe që këto punë t'i rregullojmë me kushtetut. Përndryshe presioni do të jetë i madh edhe mbi subjektet politike shqiptare që të rregullohet statusi i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë me kushtetut dhe përgjigjem në pyetjen e juaj, a është momenti i shtash? Janë shumë legjitime kërkesat e subjekteve politike që edhe shtash të aktualizohet çështja e kushtetutës edhe kështu me radhë ndryshimeve kushtetuese, por jo të kushtohet kryeministri apo kjo elitë politike shtash me ndryshimet kushtetuese. E them këtë për shkak se prioritet mbi gjithë prioriteteve në këtë moment janë integrimi i Maqedonisë në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Me ndryshimet që duhet ndodhin në kushtetut, që të hapet rruga për antarësimin e Republikës Maqedonisë në NATO, do të thotë pastaj kemi një periudhë ku subjektet politike shqiptare kësaj ndryshimeve kushtetuese duhet me një zë të flasin se çfarë Maqedonie duam, çfarë Maqedonie duam tjetër ne. Dhe ai proces që do të zhvillohet mbas antarësimit të Republikës Maqedonisë NATO, mendoj se do të jetë një proces që do të jetë në interes gjithë qytetarëve të Republikës Maqedonisë, këtu edhe të shqiptarëve, që të kushtohet cila do të qeverinë të ardhmen, që statusi i shqiptarëve të rregullohet konform realiteteve që janë në Republikën e Maqedonisë. Pra, me sa e kuptova unë, gjatë kësaj qeverisje kjo çështje nuk mund të mbyllet. Unë mendoj se kjo çështje që unë e them, nuk mund të mbillet, por sa i përket atë që zëvendës kryeministri po, e ka paralemru, mendoj se është momenti që duhet edhe Zaevi edhe gjithë tjerë të kuptojnë si realitet se marrëveshja e Horrit demokratizoi Republikën e Maqedonisë dhe ajo është një vlerë e cila është në interes të këtij shteti. Dhe dum apo s'dum, ne edhe Zaevi edhe gjithë ne tjertë duhet ta pranojmë si realitet se marrëveshja e Horrit demokratizoi Republikën e Maqedonisë dhe pranohet si vlerë e këtij shteti. Zoti Xhelili, ju çfarë mendoni për deklaratën e sotme të kreut të ekzekutivit? Pas takimit që pati me 8 deputetët e opozitës, domethënë 8 deputetët që votuan iniciativën për ndryshime kushtetuese, pas atij takimi pa deklaruar se kërkesat e tyre do t'i shqirtojmë, do të mundohemi t'i hartojmë në 4 draft amandamentet dhe njëkohësisht do t'i thras në takime dhe di partite opozitare, Lani, shqiptare, po, qel, por me të cilët, sot ato e mbylli. Jo, sot e tha, me të cilët do të diskutoj për këto 4 amandamente dhe me siguri do të qelet, do të hapet edhe çështja e kërkesës së tyre. Zoti Xhelili, ishte shumë i qartë kryeministri kur tha se kërkesat e opozitës janë opozitare dhe personale. Po, mandej tha edhe për Bujar Osmanin se frima e marrëveshjes së Ohrit të përpilot në preambull ishte propozimi Bujar Osmanit. Ai tha marrëveshja e Ohrit është e me ligje në kushtetut. Po, transformuar në kushtetut dhe nëse ka nevojë për diçka të tillë, edhe do ta shqirtojmë. Që do të thotë asgjë nuk është e mbillur, dhe asgjë nuk është e ndaluar. Kushtetuta ose iniciativa për qasje, ndryshimeve kushtetuese nuk bëhet çdo herë, nuk bëhet për ditë. Ajo bëhet atëherë kur sigurohet ditë të tretët e deputetëve në Kuvendin e Maqedonisë. A është tani momenti i volitshëm për tu hapë kjo çështje? Tash ka ditë të tretat dhe tash gatishmëria që një herë për gjithmonë të zgjedhim të gjitha problemet duhet të dominoj. Për shkak se nëse bartim problemen edhe në të ardhmen, vetëm e kemi zgjata fatin e problemet. Kryeministri i tanishëm, me guxim të madh doli në zgjedhje, mori një numër të konsiderueshëm të votave, me përkrah edhe shqiptare, duke promovu një shoqëri krejt ndryshe, një shoqëri të barabartë për të gjithë, një shtet funksional, demokratik për të gjithë, dhe mori diku afër 70.000 vota shqiptare,
ka nën kryetar në partinë e ti shqiptar, ka disa deputet në radhët e veta shqiptar, dhe nëse diku i ka më tepër borx, u ka para atine, pastaj i ka partnerit të koalicionit BDI-s, pastaj u ka partive të vogla shqiptare që ja dhanë votën për të formuar qeveri, ja dhanë votën për të treguar se është reformator, se ka guxim të shpije vendin drejt integrimeve, dhe se di çështje duhet i zgjedhë. Problemet në Maqedonia ndahet në dy grupe. Problemet e jashtme, me Bullgarinë dhe Greqinë, që arriti të bëjë takime shumë konstruktive, miqësore, dhe arriti që bëjë kompromis për çështje që kanë rënduar politikën me fqinjët. Mirë po, kohezioni i mbrenqëm dhe problemet e mbrenqme, gjithashtu premtoj se dhe të bëjë shtetë për të gjithë. E shteti për të gjithë bëhet nëse gjithë këto parti politike që tri parti shqiptare i kanë qeveri, di parti opozitare ja votojnë qasjen e ndryshimeve kushtetuse, e mbështesin fuqishëm në rrugën e integrimit në NATO dhe në BE, atëherë cili do të ishte shpërblimi. Shpërblimi do të kishte qenë që gjua Shqipe që aji e premtoj të jetë kategori kushtetuese. Po. Atëre, zoti Veseli, më tregoni edhe ju cili është vlerësimi juaj, si e interpretoni ju sot deklaratën e zotit Zaev. Unë mendoj se kutia e Pandorës është hapë dhe do të hapë sërish. Për shkak se ne pretendojmë të jemi pjesë e familjes evropiane. Evropa të donë pa problemet më rrënshme. Kurse Maqedonia për fatë keq, nga vitin 90, nga pavarësimi i saj dhe deri vitin 2018, ende i kemi problemet drejtnike, apo problemet Maqedonës Shqiptare. Me një prononcim të kësaj qeverie aktuale, po ajo është gojore, nuk është askund me shkrim e shkruajtur, se duhet të arrijet ajo shoqëri ku të gjithë do të jenë të barabart në çdo sferë të jetës. Por ama, si kur qeveria Republikës Maqedonisë më tepër tani këtë periudhë u morë me marveshet e jashme, me Republikën e Bulgarisë dhe me Republikën e Greqisë, që nuk është gjë e keqe, është një negociat dhe një marveshje cilja u arrit që e hapën rrugën Maqedonisë drejt integrimeve euroatlantike. Por ama, krasa saj të punohet edhe në çështje tjera të cilat e tangojnë shoqërinë shqiptare apo shqiptaro-maqedone në Republikën e Maqedonisë për arritjen e asaj barazisë plot nacionale dhe qytetare në Republikën e Maqedonisë. Por ama, tani kemi një situatë në të cilën duhet mendohet mirë, mendohet tre herë dhe të jepet përgjigje një herë. Për shkak se propozimet të cilat i bëjnë partitë politike shqiptare, unë mendoj se nuk kanë bazë juridike, mund të kenë bazë politike, dhe politikisht gjithçka mund të kërkosh, por ajo mund të jetë politik ditore dhe afatshkurt. Por duhet të kesh bazë juridike në të cilën duhet të kesh elant për të biseduar për ndryshimin kushtetues. Në këtë rast, për shkak se kushtetuta parashë që propozues për qasjen në ndryshime të kushtetutës, ashtu siç u bë para disa ditëve, me të kërkon 2/3 e votave, janë mund të jenë kryeministri, kryetari i shtetit, 30 deputet dhe 150.000 nënshkrime të mbledhur nga qytetarët. Unë mendoj se në këtë rast, bazë deklaratës së kryeministrit, kryeministri nuk do të jetë propozues i amandamenteve të cilat i propozojnë partitë politike shqiptare opozitare, Besa dhe Alianca për Shqiptarët. Kryetari i shtetit. Po pse mendoni se nuk duhet i merr? Jo, nuk duhet, nuk do të jetë. Po pse jo? Po nuk do të jetë për shkak se unë nuk e di tani ç'mendon qeveria dhe ç'bindje ka qeveria. Por sipas asaj që i ka propozuar, po ai ka është procedural apo problemi është politik? Po problemi mund të jetë politik, por është edhe procedural në këtë moment. Për shkak se ai ka propozuar ndryshimi i përqasjen e kushtetutës kalojnë parlament me 2/3 e votave për amandamentet caktuara. Nëse tani don që të përsërit propozoj amandamentet të cilat i ka propozuar Besa dhe të cilat mendon të i propozoj Alianca, që më duket se si ka propozuar ende,
nëse shkon kërkojnë miratimin se çdo gjë që shkon në parlament, parlamenti e çon në qeveri, që dikush duhet jese propozues, ose 30 deputet në parlament jenë propozues, atëherë nuk ka nevojë që shkojmë. Qeveria mund të jep mendimin, mund me mendimin e vet, por nuk mund të jep as pëlqim, as ta mohoj, as ta pohoj. Por ama në këtë situatë kur iniciativa për qasjen e ndryshimeve kushtetuese janë për lëndë, për amandament, për nenet të caktuara. Dhe tani, çdo amandament tjetër nuk ka lëndë, nuk ka bazë. Si do jep tash një deputet shqiptar në parlament amandament, kur nuk ka qasje të ndryshimeve kushtetuese, nuk janë votu ata të cilët është hapë kushtetuta vetëm për marveshjen me Greqinë. Po, nëse hapet kushtetuta dhe këto amendamente nënkuptojnë rregullimin e raporteve ndërfqinjësore me qëllim që të na hapet rruga për integrimet euroatlantike, atëherë pse nuk shfrytëzohet ky moment për të rregulluar dhe raportet brenda etnike? Vetëm një moment. Duhet seance veçantë ku të mblidhen për nevojën për të hapur. Sigurisht duhet të qasje për ndryshime të kushtetutës, përsëri me 2/3 e votave për nenet caktuara të kushtetutës. Në këtë moment është hapur preambulla, është hapur për diasporën, është hapur edhe çështje tjera që kanë të bëjnë me Greqinë. Dhe prandaj nuk ka bazë për të filluar, ka bazë. Nëse partitë politike shqiptare që i përmendëm, Lidhja Besa, apo Lëvizja Besa dhe Alianca për Shqiptarët, nëse dunë të inicojnë qasje për ndryshimet kushtetutës neneve që kanë të bëjnë me preambull, me çështjen e gjuhës, atëherë ato, nëse nuk duhet bisedojnë me kryeministrin, nëse kryeministri nuk i propozon, faleminderit, shkojmë, duhet bisedojnë me kryetarin e shtetit, pa politika i ka që duhet mbajnë kontaktet diqë për diqme për shkak se promovojsh dhe mbrojsh interesin e një elektoratit të cilin e përfajtësojsh. Nëse edhe kryetari shtetit i refuzon, atër bëjnë kërkes për 30 deputet. Mund tjetë e para kjo e dita e treta, unë i radhita kështu. 30 deputet, nëse s'kam përkraj, shqiptarët nuk kam përkraj nga 30 deputet, për shkak se s'jan 30 deputet, partit politike shqiptare, dhe atër ngjelen vetëm të inicojsh, dhe në bashkë të bime të elektorat të populata shqiptare, të mledhish 150.000 në shkrimet, të cilët dhja dorëzojsh kuvendit, po përsëri kuvendit me 2/3 e votave duhet të vendos a do të pranoj këtë iniciativ apo jo. Por tani ka një problem tjetër. Ne kemi një premtim të mëhershëm të kryeministit aktual, i cili sa se unë nuk kam kur gjë kur partit politike shqiptare bonin koalicionin për deshën të formën qeverin, pra partnerët e koalicionit, atëra i sa se unë du që Gjua Shqipe të hinë kushtetut, tjetë kategori kushtetuse, por ama unë nuk kam 2/3 e votave. Tani janë 2/3 e votave, si në basë saj që u pase për marveshjen me Greqinë, për qasjet të ndryshimeve kushtetuse, unë blodhën 80 vota, dhe tani mund bëhe edhe një propozim tjetër për çështjen e gjuhës, që të bëhet kategori kushtetuse dhe mos gjelë vetëm si kategori ligjore, dhe përsëri duhet votohet me 2/3 e votave që të qasjen ndryshimeve të kushtetutës të nenit për katës që ka të bëj me përdorimin e gjuhës. Për shkak se ne të gjua kemi probleme. Zotëri Fisaliti i përmendi, unë kam qenë një nga ata që kam marrë pjesë direkt në përpilimin dhe miratimin e marveshësorit, dhe në takimet që e kemi bërë dhe pjesa e preambullës e kushtetutës e Republikës Maqedonisë është ashtu norë, është arrit ajo marveshë, që Maqedonia të jetë shtet i qytetarve të Republikës Maqedonisë pa marë parasysh përkarsin e ti etnike. Nuk përmende shqiptare, po së përmende nësë Maqedonasit. Dhe pjese normative ndryshimet të cilat u banë. Unë mund të them se qysh ma herët për opinionin një informat të cilë se një bashkëbisedim tripalesh Maqedonë shqiptare me bashkësinë ndërkombëtare kam pas edhe vitin 93 me Gertarensin, me zotin Gertarens. Dhe atëherë e dini çfarë pajtueshmërie e shkallës lartë është arrit me shqiptarëve dhe bashkësinë ndërkombëtare deri diku edhe të maqedonasve që mandej ata bën pishmon. Dhe nuk thon 20%, po thon nëse në Republikën e Maqedonisë jetojnë 10% shqiptar, gjuha shqiptare është gjuhë zyrtare krahas gjuhës maqedone. Dhe mbasi kjo u arrit, kjo marrëveshje me ndërmjetësimin e bashkisë ndërkombëtare dhe quhet marrëveshje tripalshe, maqedonë shqiptare dhe bashkisë ndërkombëtare, atëherë pala Maqedonin krye me kryetarin atëhershëm zoti Gligorov nuk e nënshkruajtën dhe ajo ra në ujë. Dhe pranë çysh atëherë ne thamë se lindin problemet dhe nuk guxon që të akumulohen problemet dhe problemet futen nën tepih se një ditë do plasin. Plasi lufta e 2001-shit. Dhe prandaj edhe tani, nëse nuk shkojmë ambasadë,
të zgjidhim problemet mbrenda për mbrenda, ndërtnike që i kemi, qoftë në aspektin e gjuhës. Po ama, mos haroni, kemi probleme me himnin e Republikës Maqedonisë. Kur tani Maqedonia dhe Bullgaria bëjnë marrëveshje që Gocë Dellçevi të jetë hero i dy popujve, si unë tani do ngrihem dhe të respektoj një himn ku përmendet Gocë Dellçevi, ku është hero i dy popujve, ku është pjesa ime shqiptare që jetojnë në Maqedoni si popull autokton, që unë të jem pjesë e ati himni. Prandaj, Maqedonia është një kolorit. Ai kolorit duhet, kur themi kolorit, themi multietnik, multikulturor, multikonfesional, e më të tjerë, dhe ai kolorit duhet shprehet. Ai si do shprehet? Nëpërmjet ligjeve, nëpërmjet kushtetutës, si ligj themelor i një shteti dhe ligjeve të tjera që pasojnë që dalin nga kushtetutës. Këtu tash ka një pengesë procedurale. Pengesën procedurale kam bërë me qëllim. Në politikë ka një term quhet strategji politike. Qeveria ka vepruar me strategji. Iniciativën për qasje të ndryshimeve kushtetuese ka bërë të kufizuar, vetëm për sa i përket marrëveshjes së presës. Dhe tash kufizohet. Është hendikepi këtu që ndodhi kjo. E tash hendikepi është partnerët qeveritarë. Për ndryshime është vetëm për to. Partnerët qeveritarë, tri parti shqiptare, me siguri kanë pas bisedime, negociata me kryeministrin dhe ndoshta për mos e ngarkuar situatën, për shkak se 8 deputetët e opozitës që i votuan qasjen e ndryshimeve, nuk do të thotë se do t'i votojnë edhe amandamentet për gjuhën shqipe. Do votojnë se kërkojnë amnesti. Nuk do të thotë. Edhe prandaj ndoshta kryeministri me partnerët e koalicionit. E kanë pozitën ato që të vendojnë kushte? Nuk ndërhi. Si janë marrë vesh ato vetëm ata e dinë, më vonë do të kuptohet. Dhe tash di partitë opozitare me siguri do të dalin me qendrim pas takimit me kryeministrin. Nëse dhe ata hasin në mirë kuptim, argumentet dominojnë, atëhere do të bartët për një kohë të caktuar ki problemi gjuhës shqipe, a pa u zgjedh nuk bën, për shkak se integrimi në NATO dhe BE nënkupton edhe gjuhën shqipe, nënkupton edhe barazitë të plot. Dhe ndoshta, dikush thot, a do të akuzoni integrimin për gjuhën shqipe, ato shkojmë bashkë, nuk guxojmë ta bëjmë një gjë të tillë. Dhe prandaj mendoj këto ditë do të kuptohet shumë shpejt se cilët janë argumentet që është përdor kjo strategji politike. Po, zoti Aliti? Unë mendoj se qëndrimi i BDI-së dhe i Bujarës Osmanit është ka bazë në ndryshimet kushtetuese në atë që është marrëveshje e Prespës edhe kështu me radhë. Pse e them këtë? E them për shkak se marrëveshja e Prespës parashjet ndryshimi i preambullës. Dhe unë mendoj se, unë përsërit dhe të them, jo me kuzime, ne jemi partner të koalicionit, po është marrëveshja pasore orit është vlerë që demokratizoj Republikën e Maqedonisë dhe unë nuk shof arsye pse mos jetë e pranueshme edhe për palën Maqedonisë dhe kështu me radhë. Nëse a mungon dialogu ndërmjet partnerve të koalicionit në këtë rast, a mungojnë takimet? Se e tha këtë deklaratë zoti Zaev sot? Jo, atë që e tha zoti Zudi Qeliri, nuk e refuzoj, e la dera në hapur, po unë përsëri e them, është interesi gjithë qytetarëve Republikës Maqedonisë që të përmendet në preambull edhe marrëveshja pasore e Ohrit. Me këtë kërkesë të zotit Osmani që marrëveshja e Ohrit të saktësohet në preambullën e kushtetutës. Atëherë, sipas unë përsëri të them, preambulla nuk prodhon ligje, po frima e preambullës dominon në ligjet. Me këtë ndërhyrje, nëse ndodh, atëherë zoti Aliti, e kujt është Maqedonia me këtë preambull nëse mirët parasysh kjo kërkes e BDI-së. Unë përsërit do të citoj, do të ka ndonjë ndryshim në brendi? Shumë ndryshime duhet ndodhi nëse kuptohet preambulla reflekton realitetet e Republikës Maqedonisë si mbas me. E them këtë se jo rastësisht e përmendën Robert Badinterin. Është një ndër ekspertët më të mirë botënorë. Kur ka parapar 20% për cilën gjë akuzohet BDI-a qëtash, në gjitha debatet politike, sidomos ku marrin pjesë lider shqiptare dhe kështu më radhë. E them, sikur tjetë preambulla, ashtu si që është shkru me në marveshën pasore të orit, Republika e Maqedonisë shteti qytetarëve që jetojnë në Maqedoninë,
Asgjë të keqe nuk do të kishte ai 20%. Por pranimi i ndryshimeve që janë bërë, zemërgjërsia e faktorit politik shqiptar që ndalet lufta edhe kështu me radhë që ndodhi mbas dorëzimit të armëve, pavarësisht vlerësimi politik i atëhershëm ka qenë ajo, që kanë pranuar ndryshimin e preambullës, unë përsëri do të them, zotri Zaev me siguri ka parasysh. Ndër të shtetë qytetarëve me këtë preambull nuk korespondon, nuk shkon ajo punë. O duhet reflektojë Republika e Maqedonisë si shtet i dy komuniteteve më të mëdhoja, shtet binacional me kushtetut, o duhet jetë shtet i qytetarëve ashtu siç është e paraqitur me marrëveshjen e Ohrit. Unë mendoj se zgjidhja në këtë rast është ashtu siç ka qenë e paraqitur në marrëveshjen e Ohrit, të kthehet termi Maqedonia shtet i qytetarëve. Pjesa tjetër që janë bërë ato ndryshime në ngarkon situatë, për shkak se me një farë mënyre, me atë preambull i jepet një ekskluzivitet vetëm komunitetit Maqedon, që ato të ndjehen se ky shtet është vetëm i atyre. Shteti është i qytetarëve, mbi gjitha, jo rastësisht është menduar ashtu, aty ku jetojnë shqiptarët, jetojnë shqiptarët, aty ku jetojnë maqedonët, maqedonët, ku jetojnë vletë dhe komunitetet tjera, mos t'i përmeni me radhë. Dhe zgjidhje në këtë moment, që mos të ketë pasojë marrëveshje e Prespas, as me Greqinë, as me shtetet, me gjithë shtetet fqire, edhe me shqiptarët edhe kështu me radhë, Maqedonisë duhet t'i kthehet preambulla që është e paraqitur në marrëveshjen e Ohrit, Maqedonia shtet i qytetarëve. Mirë, po tash do të kemi Republika e Maqedonisë së Veriut, që nënkupton do të ketë përsëri ndryshime, do të ketë shumë ndryshime në aspektin e kulturës, historisë, në aspektin e se kam qenë aktor i asaj kohe, ndryshimi i kushtetutës dhe arritja e marrëveshjes dhe a duhet që të tani të hapet kjo temë, për shkak se çështja e preambullës është çështje që cila është iniciuar në parlament, është votuar dhe do ndryshohet. Atje thot kryeministri se marrëveshja e Ohrit është inkorporuar në kushtetutën e Republikës Maqedonisë, ai do të tregojë për amandamentet në pjesën normative të kushtetutës, përdorimi i gjuhës dhe çështjeve tjera për të cilat jemi marrë. Pjesa e preambullës, pjesa e preambullës jemi shtet multietnik. Jo. Në preambulla e parë ishte shtet multietnik i gjithë qytetarëve, ajo që është marrë vesh në Ohr. Marrëveshja e Ohrit ndryshon në Shkup. Dhe ata nuk e quajnë marrëveshjen e Shkupit, se kam qenë aktor dhe kam qenë pjesëmarrës. Dhe ajo ishte një kur erdhi te kryetari i parlamentit, zoti Andov dhe kryeministri i atëshëm Lubçi Gërgjevski, se ajo që u arrit në Ohr, në pajtueshmëri mes dy partive politike maqedone dhe dy partive politike shqiptare me ndërmjetësimin apo nën patronatin e kryetarit të ndjerë, zotit Trajkovski, dhe me lehtësimin e zotit Pardiu dhe Leotar dhe mandej Leroa që e zavendësoj, atër u arrit që ka merit madhe, sot është ndjerë presidenti Trajkovski, ka merit madhe që arritëm që Maqedonien të definim si shtet i qytetarëve të barabartë të Republikës Maqedonisë, por me një reagimi i kryeministit të atërshëm, Lubçi Gërgjevski dhe vëmorosë të ti, dhe kryetarit parlamentit Stojan Andov, u kriju një buje madhe në Republikën e Maqedonisë. E vetë nga PPD-ja ka qenë e cila nuk ka pranu që të bëhen ndryshimet, dhe e ka zgjatë dikun 14-50 ditë, por për shkak të ndalimit të një lufte civile në Republikën e Maqedonisë, për shkak të asaj që deshte, edhe kështu ishin fjalët edhe të liderit politik dhe ushtarak të Ushtrisë Lirimtare e Kombëtare, po edhe të ndërkombëtarëve, që duhet patjetër të kemi tarim pajtueshmëri të shkallës lartë, që këtë çështje duhet për shkak se maqedonat ishin të hutuar. I hutoi, thashun, kryeministri i atëhershëm dhe kryetari i parlamentit të atëhershëm, dhe sigurisht edhe këshilltarët e zotit Trajkovski, që atëherë ishin në kuadë, ata të cilët ishin pjesë e marrëveshjes, dhe u kriju një rëmujë e madhe në Republikën e Maqedonisë, dhe vetëm PPD-ja ishte kundër, dhe pas disa kohë në konsultime edhe me
kryetari jonë atë Rizoti Imeri Meri, edhe në konsultim me lideri politik dhe ushtarak të UÇK-së, edhe me faktorin ndërkombëtar, që zyrat tone, Zoti Leroa, pas marë se undru Zoti Leotar, ishte Zoti Pardium Beti, për Leroa vazhdoj, edhe i kanë vizitu partijin dhe zyrat tone ditë për dita, ose kemi mbajt takime, është i gjallë Zoti Leroa, kemi mbajt takime gën 10 deri 15 orë në ditë, që u arrit këj kompromis, se përshkak se politika është kompromis. Tash për këti momenti unë thamë më mirë më kështë këshim bë, dhe unë damë edhe si grupë parlamentar, unë damë dhe atër ndodhi edhe përçarjen grupin parlamentar të Partisë për Prosperitet Demokratik, e din ata njerës të cilët ishin kundër, nuk du t'i përmendi me emra sa të e din më mirë, poplu e din më mirë, që na detyruan që ta ndryshëm preambullën e marveshës orit, dhe sot preambulla e Republikës Maqedonisë është ndryshe nga ajo që jemi marrë vesh në orë. Ajo thotë, Maqedonia është e popullit Maqedonës. Shtet unitar. Shtet unitar është diçka tjetër. Është shtet i popullit Maqedonës, si dhe pjesë e popullit shqiptar, pjesë e popullit turk, pjesë e popullit rom, bosnjak, serb. Po, dhe pastaj në kushtetut transferohemi në 20%. Në kushtetutën pjesën normative jemi transferuar që është në orë. Ajo është për shkak se ata nuk mundshin ta gëlltitin gjua shqipe dhe shqiptarë që unë pak përpara e përmenda 93-in, atëre kanë gëlltit, atëre kanë gëlltit dhe bashkia të kompare. Atëre, çfarë kompromisi, a ka hapësirë për kompromise në këtë drejtim deri të premten? Unë mendoj se nëse ka pajtueshmëri të shkallës lartë mes partnerëve të koalicionit. Çfarë duhet të ndodhë për të pasur kompromis? Për preambullën nuk duhet qasje e re për ndryshime kushtetuese. Me ditë të tre dhe të vota, është e hapur, mund shkruhet marrëveshja orit dhe mund shkruhen edhe shumë marrëveshje tjera. Për shkak se kjo që thot zëvendës kryeministri, unë mund ta marr si se ai ka treguar një përcaktim, ka reflektuar një se Maqedonia është edhe e shqiptarëve, se marrëveshja orit e definon Maqedoninë. Atë që tha zoti Rafis Parës, e demokratizon dhe e definon Maqedoninë si shtet multietnik, si shoqëri multietnike. Nuk jemi shtet multietnik, kush do se le those dhe unë i ndëgjoj edhe ata Shqipërisë, do njerë thonë shtet multietnik. Ne jemi shoqëri multietnik, në të cilën e regulon preambula dhe regulon pjesa normative. Kërkull nuk përmendet gjua Shqipe, për gjua unitar, i popullit Maqedon dhe pjesëve të popujve tjerë. Nuk është unitar, është pjesë normative, nuk ka pjesë, nuk ka të bëjnë preambula, s'ka lidhje me atë punë. Këto katër amandamente mundësojnë që tek njeni të intervenohet, sidomos të pjesa e preambulës. Dhe jo rasisht, Buja Rosmani propozoj që frima e marveshje sohrit të reflektojnë në preambull. Dhe tash, deri të premten, besoj që dhe gjvillon këto bisedime. Preambullo e letër njoftimi i shtetit, emri dhe mbi emri, definicioni, qka është më Republike Maqedonisë? Që është punë? Se në pjesën e tani me ndryshimet që do të bëhen me marveshjen që u bëhen me Republikën e Maqedonisë dhe ndryshimet kushtetuse që do të bëhen, gjeneza e Republikës Maqedonisë është fillon nga Republika e Krushevës, me luftën nacional shlirimtare, dhe nuk përmend se ka pas edhe një konflikt në Republikën e Maqedonisë që është arrit me nëpërmjet të dialogut, është arrit një kompromis me ndërmjetësim ndërkombëtar dhe është arrit një kompromis që qytetarët e Republikës Maqedonisë jenë të barabartë dhe ajo është dokument zyrtar. Marveshje, është çështje tjetër që nuk e ka festuar Republika e Maqedonisë shkollën e Nikola Gruevski. Po ajo është dokument zyrtar, të cilin e ka pranuar bota. Dhe prandaj ajo është mirë që shkruhet, po bile edhe marveshje tjera. Unë për shembull kisha thonë edhe marveshje sa ti përmendet edhe 8 shtatori i momenti kur është bërë shteti i pavarur Republika e Maqedonisë, dhe aty përmendet, do të thonë shkon Krusheva as nomi 8 shtatori dhe mbaron me atë, dhe mund përmendet edhe atë që e përmenda unë përpara. Edhe ajo është bisedë ndërkombëtare, dialog ndërkombëtar me Gert Arensin, po është edhe kushtetuta, kjo preambull, kjo marrëveshje e orit, po kemi marrëveshje në majt, plot kemi. Por ama, kjo që definon sistemin juridik të këtij shteti. Maqedonia pas marrëveshjes së orit nuk është Maqedonia që ka qenë para 2000 ditësh. Por është një Maqedoni e re. Dhe aty duhet të seket pa tjetër, por tani nëse nuk arrihet ajo, unë nuk e di tani si do zhvillohen punët, por ama ndoshta zotëri shqiptare këtu ka informacione pak më të rregullohet. Po, ndoshta ai ka më të ndoshta ta dëgjojmë, do të ketë kompromis, sepse politika e do kompromisin dhe sa do merret parasysh kjo. Unë atë që thash, nuk ka pengesa procedurale që të intervenohet në preambull.
Do e pranojë këtë zotizar deri pranë. Gjithsesi se duhet marrveshje politike, vullnet politik. Unë përsëri do të flas me partnerët koalicion. Interes edhe i palës Maqedone, edhe i gjithë komuniteteve që jetojnë në Republikën e Maqedonisë është që të intervenohet përveç tjerave në preambullën e kushtetutës Republikës Maqedonisë, që të inkorporohet edhe marrveshja e orit. Për shkak se është një vlerë shtetërore, do të thoja. Fal marrveshjes paqësore të orit, Republika e Maqedonisë gjatë këtyre viteve, ashtu siç janë zhvilluar ngjarjet, po kanë ndodhur ndryshimet. Nuk është ajo Maqedoni e para 2001-shit. Marrveshja dhe përcakton. Dhe përsëri e them, interesi gjithë qytetarëve është. Dhe për mua, e them me bindje atë, se jo rastësisht Badinteri e ka parapa që në preambull të jetë Maqedonia shteti qytetarëve. Sikur të ishte kjo preambull, Maqedonia nuk do të kishte këto probleme me shtetet fqie, qoftë Tunis, me Shqipëri, Kosovë, Greqi, Bulgari edhe kështu me radhë. Kështu që une përsëri dhe të them, unë shoh, të të thoja, apo duat shoh, një gatishmëri me të vërtet edhe të kryeministri Zaev, falë asaj që ka thënë më herët, sidomos në kampanjën para zgjedhore, se do një shtet ndërtoje të qytetarëve të barabartë. Është bindja të gjithë qytetarët, sidomos të komunitetit shqiptar, se me të vërtet zoti Zaev atë që e thot me bindje se do të ndërtoje një shtet barabartë qytetarëve, në këtë rast të ka shansën, unë nuk shoh pse mos të ketë vullnet politik që edhe atë që e propozon Bashkimi Demokratik për Integrim, që marrveshja e orit që jetë mos vallë pjese. Po i jep komoditet pak kjo pjesa. Nëse ndrohet edhe pjesa Maqedonia e qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Nëse ngelen populli Maqedon as dhe gjithë të tjerëve të shtije marrveshjen e orit. Tani duhet ka ajo ndryshime më të thella rrethore. Nuk dua të hin. Jo, tani nuk kuptoj këtë kemi qenë deputet, ne mund të njohim rregullorin. Vetvetiu unë nuk desha të hi, po vetvetiu që Maqedonia do të përfitojë. Maqedonia, Republika e Maqedonisë veriore. Ndryshon shumë gjëra. Jo, ndryshon shumë gjëra. Ja up ekskluzivitetin maqedonasve që mos thonë se ne jemi qytetarë, ne jemi maqedonas, ato identifikohen me shtetin. Ndryshon shumë gjëra, po unë nuk duhet të kemi. Tani kemi edhe probleme tjera. Tani duhet ta bisedojmë, ti bisedojmë. Tjetër është, tjetër është, unë e di se ju i dini këto punë, nuk desh aty. Tjetër është ndërtoj shtet komp, tjetër është me term gjeografik. Ajo reflekton pastaj edhe në ligje edhe gjithkohon. Unë nuk do të hin këtë debat në atë pjesë. Unë përsëri do të them interes apo do t'i përshëndes gjithë ato deputet, qoftë shqiptar, maqedon edhe të komuniteteve tjera, që me të vërtet mbi gjitha kanë vënë interesin shtetënor të Republikës së Maqedonisë. Them interes shtetënor i Republikës së Maqedonisë është që Maqedonia të integrohet në NATO. Dhe ato deputet vëmëros që e kanë kuptuar drejt këtë gjë, a do të ishte mirë që edhe tjertë të kuptojnë se interes i këti vendi është që jetë pjesë e NATO-s, mendoj se edhe tjertë duhet i bashkangjiten kësa. Kemi dilema, po si dohim në NATO dhe në Unioni Evropian, unë fillim e thash, me problemet mrenshme nuk në pranon Unioni Evropian, don apo s'don dikush, është ky kryeminist apo një kryeminist tjetër, problemet e mrenshme të zinë. Mos të hapet pandore e kutis, do me thane ka të qartë. Duhet hapet. Do me thane ka të qartë. Nëse ne e fusim marrveshjen e orit si pjesë ku përcaktohet gjeneza e shtetit Maqedonës, apo Maqedonisë veriore, që dhe quhet të ardhmen, po përsëri ngjelen në Maqedonski narod kako i, popullit Maqedonës si dhe popullit shqiptar, ne përsëri shkojmë me një rafsh me popullit tjerë që jetojnë që janë shumë pak në Republikën e Maqedonisë dhe ne jemi në numër shumë të madh, kurse ai tjetri ndahet dhe thotë prandaj kjo pjesë, nëse tani partitë politike shqiptare duan të intervenojnë. Më mirë është të intervenojnë në pjesën e preambullës se a hap këtë çështje. Ka lënë për këtë çështje, ka bazë për të reaguar me amandamente në pjesën e preambullës. Dhe këtu pikëpara çka duhet bëhet? Jo më kujtu mua si parti politike dal.
Pikë së pari është dashje për të shifni, ne dum të pranojmë, e donë dikush apo s'donë dikush. BDI-ja është barçë e aktivitetit të shqiptarët, ajo është partia më e madhe dhe ajo merr pjesë qeveri. Tjerët janë parti më të vogla. Dhe tani unë nuk thamë se s'janë, janë edhe ata, nuk e dim në zgjidhje tjera çka do ndodhe. Por tani duhet ta respektojmë atë që e ka mandatin, ja ka dhënë dikush mandatin, nuk është bë vetë, ja ka dhënë qytetari mandatin. Dhe tani gjithë duhet të mlidhen rreth BDI-s dhe ta bisedojnë këtë çështje. Nuk më kujtohu mua si BES, si Alianc, si parti tjetër, ku e di unë dhe secili do apo më do mirë. Pikë pari për të arritë deri te ndryshime, për ta bindë edhe kryeministrin, edhe qeverinë, edhe pjesën Maqedonë, edhe gjithsesi, se dha ta bindën, se dha ta e shohin se kanë qenë gabim deri ditën e sotme, atëherë duhet pikë pari të arrim pajtueshmërinë shkallës lart partit politike shqiptare. Si do arrijë pajtueshmëri me gjithë këto hatërmbetje? Po jo, po, shiqo, tash nëse ne bisedojmë që interesat partijake duhet partitë e vogla të zgjatin dorën partisë madhe. Po edhe partia e madhe u zgjat dorën partive të vogla, edhe kjo mund ndodhë. Pse jo? Je i madh nëse partia e madhe ja zgjat dorën. Por ama, rendi është që parti të tjera, të cilët nuk thonë se s'kan mandat, edhe ata kanë mandat, edhe ata mund të jenë nesër partia e madhe, mund të jenë bardhë, se nuk ka parti të vogla, parti të mëdha. Janë gjithë barabarta, për këtë moment mandatin e ka kjo. Përveç që i ka beneficionit, ka edhe përgjegjësinë më të madhe, sa i që ka më shumë deputet, ka edhe përgjegjësinë më të madhe. Çkado që ndodhen në Republikën e Maqedonisë, gishtin do ta kthejnë nga partia më e madhe që i përfaqëson shqiptarët. Dhe në këtë moment, nëse nuk arrihet pajtueshmëria e shkallës lartë mes shqiptarëve, tulin shqiptarët që të bisedojnë për këtë çështje të preambullës, e cila është i lartë, është e kanë si bazë, për ta ndryshuar, ta dini se suksesi do jetë shumë i vogël, shumë lehtë ka kryeministri, jo sot që është Zaevi. Kush do që tjetë kryeministër, kur t'i kesh shqiptarët e përçam shumë letë e ka. Edhe thot, unë këtë se pranoj, këtë e pranoj, a kur dhe jenë top shqiptarët, ashtu si që bo edhe marveshja që ishte para formimit qeverisë. A u jetësu. Po t'i shka ngeli në kogat e shqiptarë, u bashkun shqiptarët, u pajtun shqiptarët, po edhe sot nuk është kesh që ta bëhet një takim i tillë dhe t'ulen bisedojnë për çështje konkrete, tash kemi çështje konkrete, çështje preambullës dhe çështje tjera, që të arrijmë atë barazinë nacionale, qytetare, ti promovojmë idetë tona, po të bisedojmë edhe për çështje tjera dhe tulemi ta bindim partnerin Maqedon, po edhe pozitën, po edhe opozitën, pse cili është dëmi juaj nëse preambulla definohet në këtë mënyrë dhe cila është s'ka fitoria jonë dhe humbja tyne. Tu jemi qytetarë barabartë, nëse gjithë ata e promovojnë dhe prononcohen se Maqedonia është shoqëri multietnike, shtet multietnik, multikonfesional, multikulturor, atëherë duhet gjithsesi, por ama e kur shef se ne shqiptarët jemi të përçam, ta dini se ai lotës do t'i bëra ashtu si. Mos xherohemi shumë zoti Xhelili, kishte diçka të thonë këtu. Po unë desha të them këtë. Maqedonia në disa samite të NATO-s mori ftesë për antarësinë, mirë po i vetmi kusht ishte që Maqedonia të jetë antare fuqi plotë e NATO-s, të zgjidhet kontestin me shtetin fqinj, me Greqinë. Kjo do të thotë kërkesat apo krehja e problemeve të mbrendshme do të vinë pastaj. Për shkak se mbas antarësimit të Maqedonisë në NATO, do të ketë tendenca dhe qeveria do të mundohet të tregoj rezultate për të marrë datën për bisedime për antarësim në Unionin Evropian. Këshilli i Evropës me vëmendje i ndjekën të gjitha zhvillimet në vend. Kështu që atë që tha Abdulat Dyse, ne nuk mund të shkojmë me probleme në një shoqëri demokratike të shteteve të zhvilluara, ku ata i kanë pastru moti këto probleme. Çfarë do të na shtine neve të ulemi, se uleni, pas ulemi. Do të na shtine kriza ekonomike, probleme të shumta, për shkak se ngërçet politike prodhojnë kriza. Tash lexova një firmë që harton strategji dhe zhvillim për vendet e botës, Maqedoninë e kishin ranguar si vendi më keq për jetesë. Do me thanë, jeta, cilësia jetës më e keqe në Maqedoni. Në basë Maqedoni zvinte Mali, Zi, Moldavia, Bosna-Hercegovina dhe Ukrajina. Indeksi ishte 23. Indeksi i Shqipërisë ishte 50, i Serbisë 92, i vendeve të zhvilluara 132. Kështu që ata kishin marrë për studim disa parametra, indikatorë, disa indikatorë. Disa prej tyre ishin: 1. Papunësia, 2. Smundja ngjitëse, 3.
ekologjia, ambienti jetësor. 4. Arsimi, kualiteti arsimit. 5. Korupcioni. Mediat e panvaru në 6, e këshumë e radhë. 20 indikatorë kanë marë dhe kanë ardhë në përfundim se cilësia jetës më e keqe ishte në Macedoni. Qëpar përfitojmë me antarësimin në NATO? Sot lexova një shkrim, kishte do grafikone ku paraqisin zhvillimin e Romanisë dhe Bullgarisë prej antarësimit në NATO. Fondet që hi, Bashkimi Evropian ka fonde, këto shtetet e reja që i pranon, para i trajnon, i demokratizon, ju ndimon në tranzicion, pastaj kur antarësohen, ka fondet veçanta për t'i zhvillu që t'i kapin hapat me shtetet tjera. Do me vonë, kush do t'kishtë qenë kunder, që thot Abdiladiu pse sulun, kush do t'kishtë qenë kunder që ne një dit t'kemi një jetë më cilësore, kush do t'kishtë qenë kunder që ne t'a ndërpresim ikjen masovike të rive prej vendlingjes, prej vendeve tonë, kush do t'kishtë qenë kunder që ne t'kemi një shëndetësi më cilësore, arsim më cilësor, kemi një jetë si në takon. Dhe prandaj, unë mendoj se është momenti fundit, dhe këtë mesajë e jepë, Kryeministri Zaev, për të mirën e të gjithve, duhet i te i kalojmë ndasit, të formojmë një shtetë për të gjithë, ku të gjithë dhe tjenë të barabartë. Dhe tash, mos kapim i për cikrimash, opozita gjithmon do të lujë rolin e vetë. Sa do që të ketë rezultate pozita, opozita duhet të kërkoj dhe më tepër. Po, cikrim nuk mund të thuhet çështje shqiptare, zotë. Çështja shqiptare është në tavolinë, tre parti shqiptare i kanë qeveri, ato marrin përgjegjësi për momentin, më është moment historik, nesër dikush do të kërkoj llogari, pse nuk e hapët? Mos ndoshta ka një komoditet kreu i ekzekutivit në drejtimin e asaj që ja dhe sot dy deputetë VMRO dhe PMNE-s lëshuan antarësim. Kjo nënkupton se numri edhe mund të rritë dhe kjo mund të jetë një komoditet që mund të thotë se nuk më duan ato 4 vota, 6 vota. Ja, unë mendoj se ajo logik e politik bërjes që ju e thoni nuk duhet jetë. Unë nuk e them po pyes, po e shtroj si tes. Nuk duhet jetë në krijen e kryeministrit dhe kësa elite politike të lesë dhe mas. Për shkak se ajo logik e soli dime e njëshin, se vëmëroja atër ju kujtojtë kërë u bo kushtetuta e Republikës Maqedonisë, qëfar teza shmbrojke dhe kështu më radhë, dherin momentin e fundit, thonin se nuk e votojnë atë kushtetut, se ju i ka shumë drejta komuniteteve tjera dhe shqiptarve, po në momentin e fundit, kur panë se shqiptarët nuk e votojnë, ato e votuun. Kam fjallën se, pamvërsisht, do të ishte mirë të bohen bashkë. Edhe lëstëmoja dhe vëmëroja sa i përket ndryshime dhe kushtetuse. Po, në asë një moment nuk mund të shkallojnë komunitete apo bashkësinë etnike shqiptare në Republikën e Maqedonisë dhe kuptohet drejtat e shqiptarve që realisht ju takojnë. Ajo që u thanë nga Abdiladia se Maqedonia de jure nuk definohet si shtetë multietnik, po de facto është shtetë multietnik. Dhe këtu e kisha pojnëtën ma herët se edhe kushtetuta, edhe preambula duhet reflektoje si shtetë multietnik. Nëse ne duhet në fatgjatë i zjedhemi problemet, atë që e thotë edhe Zodio, ka të bëje piklisht me këtë, se Bashkimi Evropian, ato standarde nuk i kërkon për vete, ato jetojnë ato standarde, ato standarde jetojnë për ne, dhe ne nëse duhet që rinia jonë mos dike për këtu, a unë nuk besoj se ka shqiptar, ka Macedon, vla, Rome dhe kështu më radhë që donë fëmija i ti të mare valigjet hike për Republikës Macedonisë. Gjithë dunë që jetojnë, mendoj, si familje, si prindi, dunë të afërmit të vetë të kënë këtu. Po për tjenë këtu, duhet ndërtohen, ne duhet përnëjmë që ato standarde tjenë edhe në Republikën e Macedonisë, ato investime që i thithin shtetet tjera që jenë pjesë e NATO-së e Bashkimit Evropian, dvinë edhe në Republikën e Maqedonisë. Vetëm ashtu mund të analme edhe rinin tike, vetëm ashtu mund zgjidhen problemet në Republikën e Maqedonisë. Unë do të marë si shembol, jo Bulgarinë edhe Rumaninë. Kërë beqartë e partë tonë, kërë kanë dalë jashtë Republikës Maqedonisë apo atër Jugoslavisë, thonin se Evropa është plot me Italianë, Portugale, Portugalesë, Spanjolë dhe kështu më radhë, Meksikanë, për sot nuk i kënë Evropë.
për shkak se ato janë pjesë e bashkimit evropian, Spanja, Portugalia, Italia dhe kështu me radhën, pra të them se interes, mbi gjithë interesat është që Republika e Maqedonisë t'i bëjë këto ndryshime, të bëjë pjesë e NATO-s, punohet, ndërtohet standardet që t'i plotësoj kushtet hapen bisedimet me bashkimin e Evropian dhe kështu me radhë. Ne vetëm kështu mund t'hap me një dritare të perspektivës në Republikën e Maqedonisë për gjithë gjeneratat që vinë mas nesh. Dhe jo rastësisht tash unë i përshëndes me vërtet gjithë ato deputet që kanë votu për hapjen e ndryshimeve të kushtetutës dhe shpresoj se ai numër duhet shtohet. Por në asnjë moment asnjë politicien në Maqedonë nuk duhet ta mendojë se ne u bëm bashkë, i kemi numrat dhe tash mund të bëjmë çfarë do ndryshimin kushtetutë, se nuk është punë e cila bëhet do të thojë aq lehtë siç mund ta ketë dikush në krijen e vet se tash jemi bashkë dhe hajde ta ndryshojmë. Po, zoti Aliti, ju e mbani mend shumë mirë, sepse LSDM-ja dhe VMR-ja që përplaseshin çdo ditë për ta fituar Kërcovën u bën bashkë. Është shumë legjitime ajo, sikur ne shqiptarë që bëhemi bashkë fitojmë një krijë, ja, më herët ishte lufta fitohet Tetova, pastaj Gostivari, Dibre dhe kështu me radhë, tash është Struga, është Tani në këto momente, kur jemi tani të këto ndryshime kushtetuese. Jo, e kam fjallën shumë legitime se është interes i nivelit lokal. Forcë politike shqiptare në këto momente që të konsolidohet politika shqiptare. Shumë parti politike, shumë lider partish, por si fuqi politike sa jemi aktiv, sa jemi të mjaftueshëm. Unë mendoj se nëse liderët nuk bëhen bashkë, do t'i dënoje elektorati shqiptarë. Subjektet politike shqiptare. Dhe votoj e lësë dhe manë. Ne duhet gjërët të flasmi hapë, ndërisa ne dalmi me premtime boshe para elektoratë, premtojmë se gjithë shka mund të ndryshojmë, a de facto nuk ndryshohet atë shletë. Po si mund të dilet edhe njëherë në zgjedhjet e arshme dhe të kërkohet nga partitë politike shqiptare, barazia gjestore, duke unë spre meje, askus spre nesh nuk e dashtë të 2001. Po pikrish pëse u zhvilloshin punë, ashtu si që u zhvilloshin, atëko, partitë politike shqiptare ka kërkesa shumë me vende dhe në interes të Republikës Maqedonisë edhe atëherë, për nuk u përfilën, erë dheri të 2001. A duhet klasa politike shqiptare të bashkohet gjithsesi se duhet. Për shkak se kur bëhet fjalë për interesin e shqiptarve, duhet flasin me një zanë. Pjesa tjetër e menaxhimit politik, aty ku gabon x funksionari i cilës do qoftë parti politike, duhet kritikohet. Dhe është shumë legjitime dhe është mirë të ketë kritika. Po kritikat normalisht janë me vend bazuara në fakte, në argumente dhe kështu me radhë. Dhe veç ajo mund të na çojë para neve si shqiptarë në Republikën e Maqedonisë dhe t'jeni të bindur se në zgjedhjet e ardhshme don apo s'don kjo klasë politike, këta lider në Republikën e Maqedonisë do të ketë koalicione. Fillimisht them, për shkak se nuk bëhet lehtë shkrirja e partive dhe kështu me radhë, po koalicione parazgjedhore do të ketë që vota shqiptare mos shpërndahet ashtu siç u shpërndan zgjedhjet e kaluara, për shkak se përsëri them, gjithajo shkon në dëm të shqiptarëve. Koalicione mes partive politike shqiptare e keni fjalën? Koalicionime mes partive politike shqiptare? Po, gjithsesi se aty e kam fjalën. Maqedonia është shtet parlamentar, demokraci parlamentare. Partitë politike bëjnë gara me zvedi dhe është konkurencë vlerash. Mirë po, sa herë që është dasht të mobilizohen apo të grupohen për interesa më madhore, janë ullë në 2001-in, janë ullë marveshja që ishte tash platforma shqiptare, i përpiluan kërkesat, tash arrestimi, asë një parti shqiptare nuk devijoj sa i përket përcaktimeve pro NATO, pro BE. Po ja, përcaktim prej 90-tës, po nuk e di. Jo tash me vota në parlament, do me dhamë vota shqiptare ishin të gjitha të orientuara në referendum shqiptarët e dhanë kontributin e vetë. Do shta është mund edhe ma tepër në teren të punohet, por shqiptarët dollën dhe e dhanë votën për. Ato 600.000 vota për janë një numër shumë i madh i qytetarëve që janë përcaktuar
përshëndetje të erdhën nga faktorët ndërkombëtar se përcaktimi ishte i lartë, 92%. Kështu që unë nuk shoh tek shqiptarët inate aq të mëdha sa që janë në gjendje të shkatërrojnë diçka. Ato bëjnë rivalitet dhe është normale në demokraci konkurenti ose oponenti shikohet si rival, mirë po jo si armik. Armiqësi nuk guxon të ketë, armiqësi nuk guxon të ketë as tek opozita maqedonase, për shkak se dëgjova në kohë fundit edhe në Vëmëron brenda ekzistojnë tre grupe njerëzish. Ka një grup që qen kam pro NATO dhe BE, pro perëndimor, ka një grup që e kanë humbur rrugën në borë dhe janë pro lingjës, kanë lidhje nostalgjike ku e di çka fetare me Rusinë, mirë po thanë është grupi vogël i izoluar, dhe ka një grup tjetër të frimzuar me Macedonizëm antik, i cili term Macedonizëm antik edhe i komplikon dhe punët me Greqi. Ka dy grupe, një grup që i mbron kriminelet dhe një grup që si mbron ajo në aspektin tjetër. Damjan Vëmërosh kjo, që i mbron kriminelet nuk i mbron, duhet i bim direkt. As ajo që është pro rus ai don të mbrojë kriminelin, për shkak se Unioni Evropian dhe NATO nuk pranojnë tha ju i shihni mesazhet e përditshme nga Bashkia Ndërkombëtare. Duhet pastrojmë me kriminalitetin, duhet pastrojmë me 27 prillin. Ne tash do të bëjmë sigurisht kam mesazhin. Përveç reformave tjera që duhet t'i bëjë Maqedonia. Prandaj komunikimin mes partive shqiptare është i domosdoshëm, pa marr parasysh rivalitetin që e kanë zgjedhur le ta kenë edhe më tutje. Le të fitoj më i miri ai që do përkrahet dhe përfaqësoj shqiptarët. Por komunikimi nuk guxon të ndërpritet për shkak se duhet pastrojmë me shumë çështje. Ne askund nuk jemi me reformat, askund nuk jemi me dy çështje kryesore që duhet pastrojmë. Me kriminalitetin që është bën nga qeveria e Vëmëros dhe me 27 prillin. Dhe unë tash nuk e di dhe më intereson ta di, po me siguri se do ta din të ardhmen. Ç'është nuk ka amnesti, ka pajtim. S'mund t'i marr vesh. Unë do nuk mund t'i marr vesh dhe është një definicion në të cilën unë nuk mund ta... A e dini ju se në 2001-shin unë kam qenë kur kryetari Trajkovski i mblidhte liderët e partive politike, unë si nën kryetari i PPT-s kam marr pjesë në takime që i organizonte Boris Trajkovski, kryetari i shtetit, me partitë politike. E njëjta situatë si ndodhi 27 prillin, ndodhi atëherë pasi rezervistët dhe policët e ushtarët Maqedonas i do bunë për Araqinë. Edhe ato umblodhën para parlamentit në mbajmë ledhje. E njëjta situatë në ka ndodhë, kemi hikë 5-12, mu më ka bajt kretari Trajkovski me gjithë ekipin tim që kam qenë, Branko e që po ashtu më ka thonë se i vetmi i cili nuk kishte asë një problem me atë turm që ishte mbledhë para parlamentit që tenton të tyje mrenda në parlament, ishte kretari i Vëmërosë atërsh, me thonë, da, kjo dhe në zjate në duhen e vetë. Ova që traje 15 minuti, ne ma nishtë, nese si kirate. Ato ishin të organizuar për atë. Por ama, ato u amnestu. U amnestu. Tash, të kthejmë realitetit tonë. Tani nuk e di unë. Kemi pajtim amnesti, Vëmëroja kërkon liq për amnesti të përgjithshme për 27 prillin. Kreu e ekzekutivit kërkoj vetëm shtyrje dorës pajtimit, pajtim nacional. Por çfar do mi bëri këtë procesi, aq më tepër kur bashkësia ndërkombëtare kërkon përgjegjësi plot për 27-ën. Unë do të nisem nga 2001-shi kur ish presidenti Trajkovski me deklaratën e tij bëri falje për ish luftar të UÇK-s, gjë që për ne edhe për mua Maqedonës, dhe për rezervistët Maqedonës. Për mua ka qenë papranueshme ajo, e them. Sa i si ka falë vetëm falësi, nuk kanë, që ne kemi pas luftë legjitime, keni pas. Po, ato kanë qenë luana, muana të cilët, po edhe ato u falë. Më falë. Dhe unë digjoj zëra edhe të qëtash nga ata që jenë të akuzuar për 27 prillin, pjestarët Vëmëros, kuptohet cilët kanë hinë kuvent, se cilë e din veprën e vetë, me qka të karkohet edhe kështu më ratë. Por atë që duat them, një pjesë atyre thonë se nuk duhem amnesti, ne duhem drejtësi, që unë pajtohem. Në këtë rast duhet drejtësi. Në këtë rast ka mund të fshihet prap politika pas drejtësis. Se e them këtë. E them për shkak se, nëse nuk zbardhet, 27 prillë, atër tjenit sigur se do të akuzohet ke përbërje qeverisë në krije me Zajevin, se pas ka bo të rathije se diçka. Mas pari duhet drejtësi që të ketë pas të falje, të ketë amnesti.
Në këtë rast, mendoj se zërat e tillë janë dëmshëm për Republikën e Maqedonisë, janë dëmshëm për drejtësinë. Nuk duhet bëhet fjalë për amnesti, duhet bëhet fjalë për drejtësi. Tjetër është pajtim, ashtu siç duhet ndodhe edhe mes shqiptarëve, edhe mes maqedonëve, por edhe mbi gjitha duhet të ketë pajtim mes shqiptarëve dhe maqedonëve. Ne duhet t'i thomi gjëra të trotshme për shkak se kjo që ndodhë në Republikën e Maqedonisë është një stabilitet, po është i brisht. Atë që pare se folëm gjithë ne, se ndryshimet kushtetutës duhet të reflektojnë që për një Maqedoni stabile që e kërkon bashkime Evropian, NATO dhe kështu më radhë, pa problemet mrençme. Dhe nëse duhet një ardhëmëri më të mirë, një Maqedoni stabile, këtu duhet mbi gjitha... Pa, mund të arrijet pajtimi, zoti Rafi, sepse këtu janë... Mbi gjitha duhet të jepet për parësi... Në 27 prillin u dëmtuan edhe shqiptarët. Po, pikrisht ati, për atë i them këtë fjalë. Duhet të jepet për parësi drejtsisë. Mbi gjitha njerë duhet kërkohet drejtsia. Dhe pastaj mund se cili prej atyre shifet kush çfarë vepre ka bërë dhe kështu më radhë. Them nuk duhet bisedohet për amnesti. Atë që kërkon vëmëroja, mendoj se është në presionin a e mbrenë shumë të antarësisë dhe kështu më radhë, me siguri, por nuk është korekte, kërkohet në këtë fasë, amnesti, qoftë nga kreu i vëmëros, qoftë nga dikush tjetër, për shkak se e damton armërin, e damton armërin... Qëndrimi për ligjin për amnesti që u dorëzu prej vëmëros. BDI e akoma s'ka dal me qëndrim zyrtar. Në nivel partije flasë. Bujar Osmani është përfaqësu si partijës. Pavarësisht deklaratave që jepen në media në debatet caktuar. Dhe ai mendoj se ishte i qartë, se pjesëmarrësit direkt duhet shifen veprat që pastaj shifet se kush me çka ngarkohet edhe kështu me radhë. Pjesëmarrësit direkt nuk duhet të amnestohen. Mendoj kështu nëse mund të citoj Bujarin. Duhet del diçka tjetër më pa. Unë mendoj se aty ka pas njerës që kanë hinë në kuvend edhe për ideale edhe për gjithë shka tjetër, po ka pas edhe organizator të saj njarje, ka pas edhe urdhërus, dhe unë mendoj se ata të cilët janë, duhet gjendën organizatorët, duhet gjendën urdhëdhënësit, dhe unë besoj se Shërpeti punohet në këtë drejtim për të gjitha. Dhe mendoj, se pjesa dërmuese kjo që thot falje kryeministri dhe unë mendoj se do shprehet në amnesti. S'ka mënyrë tjetër. Këtë ta bisedojmë, tash i bam 30 vite në politikë edhe nuk ka mënyrë tjetër. Tash u dosh dikush t'i hape dorën dikujt edhe rasti i votimit që ne duhet ta përshëndesim. Ku është pala shqiptare këtu? Sepse nëse flitet për amnesti, pse të mos zgjerohet procesi i amnestisë edhe për rastet e mëtuara politike? Përveç ato që akuzohen për terrorizëm, për rendi kushtetuese, kështu me radhë. Kemi kumanohën, ku kemi të akuzuar për terrorizëm. Dhe tentim për vrasje. Unë mendoj se ata që kanë punu në vrasje, prandaj unë them se, mirë, ajtë ashtë bisetojmë shumë aftës. Po, mos që kështë e qelë derën deputeti i vëmëros, do hinë të ti kush mërenda? Ta është bisetojmë shumë. Kush mund tjetë përgjesi ma i matë për këtë punë? Ta është nëse imbillim, si ti imbillim. Por ama, unë mendoj se duhet jemi zemërgjërë dhe unë mendoj se të kjo dhe vje. Por ama, kur dhe bëhet amnesti për 27 prillin, ku janë të amnestohen shqiptarët e papajshëm që janë të dënuar me burt për jetëshëm, tu duhet bisedojmë nësi parti politike shqiptarës se mbrojmë interesat e partim. Jo se s'na intereson interesi shtetënor. Ne duhet edhe aty. Po ama, krasa sajt duhet të imbrojmë edhe këto. Ne kemi, unë përveç njarjeve që janë shumë transishme, si njarja Kumanovës, njarja e Mostrës, dhe shumë njarje, për disa njërës kemi në nga 2001 ende që vujnë dënim me burt për jetëshëm. Pa kur një loj argumenti janë të montu me politikisht pas të montash dhe ato dergjën në përburgjë dhe ne këtu duhet vinë të kjo. Pajtim po, po pajtim i përgjithshëm, se pajtimi nuk mund shprehe ndryshe, as kush nuk u dësh dikush t'i hape dorën se t'i bjerë shpinës. Po pajtimi është pajtim dionësh në të cilin ulen dy palët dhe arrin kompromis për një nuk i thuhet as gjë tjetër përveç faljes. Por ama, të në fali, duhet kemi kujdes, duhet kemi kujdes që ata të cilët u montohen politikisht, ata e në shqiptarët që nga kishtep
nga këtë qeveri që kaloj, nga VMRO dhe PMN-ja, u bën montime politike ndaj shqiptarëve. Dhe aty ne këtë punë mos të harrojmë. Se kjo punë dhe vje, se unë nuk e kuptoj ndryshe, dhe shojmë ditët e ashme, po unë mendej se kjo kështu do bëhë. Kryeministri deklaroj se do të shtalle dorën e pajtimit, pastaj pati reagimet shumëta, përshkak se vinë në kundështim me shtetin e së drejtës. Ne, Macedonia, shtet parlamentar, si që thashe edhe më parës, dhe pushteti është i ndarë. Që në kohën antike, në kohën Aristotelit, filozofët kanë kuptuar se një shtet demokratik duhet të ketë pushtet të ndarë. Ne sot jemi shekullin 21 dhe nuk guxojmë ne të përzihemi në çështje të gjyqësorit. Për njerëz që kanë bërë vepra penale, me argumente, me foto, me fakte, me dëshmitar. Dhe kur e kuptoi kryeministri se deklarata ishte e shpejtuar, ai u tërhoq dhe tha, nuk e kisha fjalën për të amnestuar kriminalët, njerëzit që kanë shkel ligjin, por e kisha fjalën që të bëjmë një pajtim, të bëjmë një pajtim mes Macedonasve mbrenda, pse jo edhe mes komuniteteve, për shkak se ka problem interetnik edhe ndëretnik. Aq thellë janë dallimet mbrenda bllokut politik Macedon, sa që njëna palë në tubime me ikona, ikonografi, me pankarta, me ofendime, me orientim pro-rus, dhe pala tjetër e guximshme në kohë u rreshtuan në të vetme rrugë, e vetë një rrugë pak thimash. Dhe tash ato forca ekstreme, ultranacionaliste, janë mundu t'i komplikojnë punët, ta në kohës, dhe tash në një moment kërkojnë shpëtit. Atëherë ne, nëse bëjmë kompromiset të tila me njerës që kanë shkel ligjit, ne atëherë vendem në dyshim të ardhmen e institucioneve. Nëse i kene ndjek me vëmendje sondajet që janë bënë mes qytetarve, sa i besoni institucioneve, veçanërisht një nga një, sa i besoni drejtësisë, sa i besoni gjykatave, sa i besoni policisë, sa i besoni shëndetësisë, sa i besoni arsimit, të gjithë janë deklaruar se më të dëshpruar janë nga gjyqësori. Shtilla kryesore për funksionimin e një shteti o drejtësia. Nëse ne tash e vëmë drejtësinë në pikpyetje dhe në dyshim, s'kemi bazë gjë. A cila do të jetë forma? Ka forma tjera plot. Nuk jetë ajo një pajtim politik, deklarativ. Si do të amnestosh një njëri cili ka të ndodhur mbi të njerëz? Unë tregova edhe kjo të ndodhe në banja me në shkruje. Dijenë organizatorët dhe urdhasi dhe gjithë të tjerët do amnestohen. Kjo është, ka kjo vërru kështë kom puna. Unë atë shpejtë të gjithë. Unë atë që e thashun shprej opinionin tim se i përket kësaj. Këtu duhet veprojë drejtësia. Nuk e them rasisht, këtë e thonë edhe di bashkëbiseduesit. Për shkak se nëse falet ose votohet në kuvend që të amnestohen ata pjesëmarrësit e 27 prillit, atëherë cili është kuptimi dënohen njerëz të cilët dënohen, po nuk janë vepra të randa sikur kjo që ka ndodhur në Republikën e Maqedonisë, është thjesht është sulmu institucioni më i lartë ligjdanës, që ne që kemi qenë deputet e dim atë çka do të thotë votosh si mbas bindjeve në kuvend, mos votosh nën presione, nën kërcënime dhe kështu më radhë. Nëse deputeti, ose ata që miratojnë ligje, do t'jenë nën kërcënimet, pavarësisht cilës palë, atëherë, pse mos në ndodhe edhe në të ardhme 27 prilla dhe kështu më radhë. Unë mendoj, jo që mendoj, po atë që thuet edhe nga faktorin ndërkombëtar, se për 27 prillin, duhet veprojë drejtësia. Kjo drejtësi, këta gjykata që i kemi në Republikën e Maqedonisë, kështu si që janë, duhet me të vërtet me gjuhën argumenteve, qartë thuhet kush çfarë vepre ka bërë. Nuk është korrekte, unë që kum qenë deputet, një pjesë të atyre i kum pa edhe kolegë, që janë pjesë e hetimeve, jo, janë pjesë e hetimeve dhe ngarkohen me ato vepra që ngarkohen, që ne sot themi se
ata duhet shkojnë në burg edhe kështu më radh. Le të vendosë drejtësia, nëse ka bërë vepër, cili do prej atyre, në bazë veprës që ka bërë edhe gjikohet. Ato për momentin deputetët kanë vepër, thot Abdiladio, vepër në terrorizëm. Atë që e thot, po, mirë akuza është ajo, për nuk do të thotë se do të gjikohen për terrorizëm. Ka tendenca gjikata, të zbutët akuzë. Përsëri gjikata duhet të bjera atë vendim. Akuza është ajo që është e dim. Po, cili do të jetë vendimi gjikatës. A që e tha Abdiladio, besoj se me një shtetë juridikë gjithësësi se duhet djetë se nuk ka ndodhë 27 prillin më njërë spontane. Gjithësësi se duhet shifet kush qëfar roli ka luajtë dhe kush ka qenë, ka pas organizatoras, ka pas dhe cili ka qenë qëllimi fundit. Është fakt se nuk kemi të vramë. Po, atër që thuhet se turma që është njësë prej atje ka pas qëllim caktum që të ketë edhe likvidimet deputetve dhe kështu më ratë. Kishim ne një likvidim i cili shpëtoj falë zotit. Jo, ato gjëra pikrish për atë e them duhet gjikata bashkë me organin e punëve të mrejshme duhet të zbardhe. Banja me deputete krejt dhe lirohen gjirët dhe e gjenë urdhërusin, organizatorin, ato dhe përgjigjen dhe drejtësia dhe veproje, po dhe veproje në bas të asaj që kush është organizator, kush është udheqës, a që këto deputet që kam vëtu, këto i ke tam në stumë, t'jesh i bindu në 100%, por unë, mihë që do bisedojmë, emisioni është i hapur, unë nuk e kuptoj ndryshe termi falje, se s'ka më njërë tjetër. Tjemi të tash bisedojmë në politikish, amnesti nuk ka pru parlamenti për ertë parë, amnesti ka pru edhe qeveria vëmëro për dëshë, amnesti i pruni edhe kjo qeveri, edhe ato kanë qenë, kanë bërë... Parlamentet falje në kuvendet, do me thonë do të formohet një komision. Po mira, komisioni është një sërsi ligji për amnesti që e ka propozuar vëmërojë. Po, i cili komision ndoshta, atë që thotë Abdiladio, ndoshta diçka tjetër, mirë po është e nevojshme për... Ta shë bëm hapin e parë, në kjo ishte vetëm qasje e rrëth ndryshimeve. Na presi shumë punë tjera, 3 muaj do të zgjasin, do me dhanë debati do të zgjasin parlament, pastaj do të pritët që nga pala greke. Ajo të realizohet sa më shpejt. Dhe prandaj unë të thëmë, është mirë që në këtë periudhë të reflektojnë, si qeveri të reflektojnë, se përveç tjerash, arritëm të bëjmë edhe një pajtim, që do tjetë bindës ndaj institucioneve ndërkomtare, ndaj Unionit Evropian, ndaj NATO-s, se referendumi, edhe pse nuk e arriti konsenzusin, në bashkoj. Për sëri në bashkoj. Zëri, une, do shta une e këmë digju, ashtu si që këmë digju. Kryeministri Zaev, me njerë më basë në gjarjeve 27 prillit, tha se pjesëmarësit e 27 prillit duhet përgjigjen para drejtësisë, kurse ai ishte i përgjakur 27 prillit. Ai mund personalisht u afal atë traumat që ai ka përjetu. Me, nuk folën në mëndë vetë, e folën si kryeministër. Nuk mund folën, nuk mund folën. Në kuvend, ai tha pajtim. A ka të drejtë, ju keni qenë në kryetar kuvendit, ka të drejtë të këtohet... Kush është ai njëri që e kupton pajtimin, duhet të më tregojë. Pajtim shtirje dorës nga foltoria parlamentit. Po nuk do të shtirja e dorës se ajë duhet ngre në iniciativë ose të pajtojt me iniciativa në vëmëros se duhet vëtojt në kuvend pastaj se duhet vëtojt në kuvend amnestia. Ose nuk në kupton ajo se ajë duhet përzijet në punë të gjithësorit edhe kështu më rafë. Nëse ajë ashtu e ka mendu, atëherë ne këtu nuk mund të flasmi për shtetë, jo për shtetë demokratikë. Sa amnesti ka sjellë parlamentit deri tani? Tre, unë që i mbaj me në tre. I kam falë njerëzit, nuk është amnestia, është instrument juridik, politik. Po për ajo, Abdiladi prodhon probleme, atë që e thashë ti ma herët, ka prodhu se ti ke dhe paljen shqiptare, që ashtë unë nuk du t'i numroj rastet, që në ka ndodhë qoftë gjatë komunizmit, qoftë prej 90-ën deri 2001-ën, qoftë prej 2001-ën deri sot. Dhe nëse falet, atër duhet elita politike shqiptare dhe maqedonë duhet ullet miren vesht. Unë jam i asaj që falet gjithë. Përveç ato që bënë tentim për vrasje, për zotin Sela, me të vërtet
ajo është tentim vrasje. Tjetra, unë mendoj se nëse gjinden organizatorët e 27 prillit, duhet drejtësia të vavundos vullën. Unë mendoj se shpejt dhe gjinden. Unë mendoj se tjerët, por jo vetëm për 27 prillit, për gjithë rastet e mundume politike që janë më tepër shumica shqiptare, përsëri atë që thash parës, duhet të gjendet modele për të amnestu, se nuk kemi amnestu herë parë. Kemi amnestu, amnestime kemi pru, parlamenti ka pru sa të dush, dhe nuk është kundër gjithësorit. Është vendim politik që merën vesh partnerët politik, që opozit, opozit, e sjeli një vendim, e shprejnë në përmjet ligjit, kalon parlament, kërkujt, kur gjitha, sa është kundër gjithësorit. A organizatorët e 27 prillit duhet gjenden, urdhënësit duhet gjenden, ato duhet drejtësia të vendosë për ato në pajtonë rëtësisht. Zotëra Fis, a ka hapsir këtu për bisedime në nërmjet liderve për ndonjë përpilim të ndonjë amnestie të përgjithshme, jo vetëm për 27-in, edhe për rastet e mëntuarës shqiptarëve? Po në politik, hapsir ka sa dush, a ka vullnet politik? Po prandaj them, vullnet politiku nuk shafë në këtë moment. Në këtë drejtim që bisedohet për gjitha rastet. Nuk shoh vullnet politik edhe për 27 prill. Pavarësisht partia e madhe e vol, pavarësisht numrave që janë në kuvent, mjafton vetëm rasti Ziadin Selës. Ai është deputet, është institucion vete. Dhe gjithë deputet kanë qenë të rrezikuar, atë sa kanë qenë, ata e din momentet e tyre çka kanë përjetuar. Por Ziadin Sela ishte ai që direkt ishte si në shënjestër i sulmuar edhe që të likvidohet edhe kështu më radhë. Ne jemi dëshmitarë asaj, natë ne nuk e kemi ditë, është i gjallë, nuk është i gjallë, kishte shpekulime nga matë ndryshmet. Dhe nuk është aq letë, kush do qoftë kryeministër, nuk është letë, ose deputet votoje një amnesti për ngjarjet e 27 prillit. Pikrisht për atë e them se në këtë rast duhet veprojë drejtësia. Njëherë ta thotë fjalën e vetë drejtësia. Shohmi kush çka ka bë dhe a ka hapësir dikush të falet edhe kështu më radh. Unë mendoj më tepër. Po i themi u hapëm këtë dilemë, më falni zoti Zodi, po për shkak se disi sikur u përputhën disa ngjarje në një moment shumë të rëndësishëm, disa deputetë të VMRO-s, të cilët akuzohen për terrorizëm, edhe për teror, për ngjarjet e 27 prillit, dolën dhe votuan ashtu siç votuam të gjithë, dimë gjithë dita ishte shumë e lodhshme atë ditë dhe deri në momentin e fundit nuk është ditur. A janë 79, a janë 80? Unë nuk do të shoh situata të tjera dhe ne si gazetar, si opinionist, ngjarjet e 27 prillit kemi të drejtë të paktën për të pastruar këto dilema nga koka të pyesim të sqarohen. Ja, unë nuk do të flas diçka që nuk e di. A mund të ketë diçka, si mund të ketë. Koha dhe të regoj. Është diçka tjetër. Po, unë duhet të flasë për atë se do të dëshiroja që ata me të vërtet me bindje kishin bë votimin për hapjen e ndryshimeve kushtetuese, që më vonë t'i votojnë edhe ndryshimet që duhet bëhen kushtetutën e Republikës Maqedonisë. A ka ndë një marveshja, nuk ka. Unë dheri sa s'kam ndë një informat, nuk mund të flasë. Po, përsëri do të them, ne gjithë kemi qenë deputet, dhe unë gjdoher mbroj tezën se deputeti që zgjidhet me votën e poplit, duhet punojë në interes të poplit dhe duhet qëtë misionar. Nëse ata për interesa personale kanë ndru qëndrimet, nuk them se nuk është mirë për Republikën e Maqedonisë, nuk është shëndetshme për ardhmërinë, për demokracinë këtë vend. Të lëre pasoj. Unë nuk kam bërë që vetëm një minutë, propozimi i ligjit për amnesti nga ana e kreut të VMRO-s ka përsëri një strategji. Nëse ju kujtohet ditën e votimit të ndryshimeve kushtetuese, grupi parlamentar i VMRO-s mori qëndrim që të qohën në këmbë dhe t'i vullosin, të njëllosin ata të cilët i. Edhe ki ligj për amnesti ka po të njëjtin qëllim, që ai para strukturave partijake, para opinionit, të dëshmoj se propozimin tim për t'i amnestu të gjithë nuk e pranuan, deri sa ata të deputetët do t'i amnestojnë. Mirë po, në basë të saj që kemi ndëgjuar,
8 deputetët në asnjë moment nuk e kanë vënë kusht amnestinë e tyre. Pikrisht kanë vënë tjera pika dhe kryeministri për pikat e tyre ku kam ku dish ishte publike. Publike janë gjithçka, nuk është ashtu. S'kemi më atë kërkohë. Unë ju falenderoj shumë për pranin tuaj sonte, besoj që shtjelluam shumë dilema. Do të shihemi edhe në debatet të tjera, me lajme të mira dhe pozitive e shpresoj. Faleminderit për mundësitë që na e dhatë të drejtohemi opinionit. Jeni të mirëseardhur gjithmonë. Ndërkohë juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët. Deri në takimin e radhës, bashkëmirëpafshim.